Unë jam i atjeshëm dhe mbaj mend se kam lindur si çdo kush tjetër. Kam nën dhe shtëpi më shumë dritare. Kam vlezër, miq dhe burg. Kam një dallk që mi vodhi pëllumbat. Kam qasjen time dhe një kërcel të madh bari. Kam një hën mbi majën e fjalëve. Hyu më dërgoj ushqim për zogjt. Dhe një ulli prej matan horizontit të kohës. E kam kaluar tokën para se fikat të ngulëshin në për trupa. Unë jam i atjeshëm dhe kthej qelin e nënës posa qeli qanë për nënën time. Qaj për një mjegull që kthehet të më njo. Kam mësuar fjalet e kopshteve të përgjakura për të thyer rregullat. I kam mësuar dhe i kam demontuar të gjithë fjalet për të strukturuar vetëm një, të vetmen, shtëpi.